Ka qenë një zhvillim i bazditës së djeshme, orëve të mbrëmjes, ku ish kandidati për bashkinë e Tiranës me siglën e Partisë Demokratike Roland Beko, në fakt ka kërkuar thirrjen mbledhjen e kryesisë, një organ i cili do duhet të veprojë dhe duhet të marrë vendime për drejtimin e partisë, i cili që nga largimi i Enkelit Alibeit është pezur, pasi nën kryetarja në detyrë e Partisë Demokratike, zonja Erida Tabaku, ende nuk i ka kthyer një përgjigje zotit Gazmend Bardhi nëse do të pranojë që të jetë ushtruese detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike apo do të zgjedhë që të mos ta pranojë këtë ashtu siç bëri vitin e shkuar atëherë kur dorëheqën nga drejtimi i partisë e ka dhënë Lulzim Basha. Ky fundit fakt Esmeralda gjatë ditës së sotme siç duket pritet të zyrtarizojë atë për çfarë është përfolur ose ka qarkulluar zëra gjatë dy javëve të fundit, pra rikthimin e tij në aktivitetin politik, ku në orën 17:00 burime bëjmë dje që pritet të zhvillojë një takim me strukturat e Partisë Demokratike dhe të rinj në ambientet e një hoteli në Tiranë, që për t'i lënë më pas mundësin takimeve tjera që do të zhvillohen qoftë në Tiranë, por edhe në rrethet tjera si një mënyrë përgatitore për të bërë gati rikthimin e tij qoftë për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike, por ndoshta edhe për të qenë më aktiv në politikë dhe në Partinë Demokratike, aty ku prej gati një viti në fakt ka qëndruar deri diku në heshtje dhe ka lënë që protagonizmin ta marrin figurat tjera siç kanë qenë Enkelit Alibeaj, Gazmend Bardhi apo dhe Jorida Tabaku. Sa i përket mbledhjes së kryesisë, ju cituat pak edhe një reagim të zotit Roland Beko, i cili është antari kryesisë së Partisë Demokratike dhe sekretar pushtetit vendor. Ka ndonjë informacion se kur do të mblidhet kryesia, nëse do të mblidhet? Ende nuk e kemi njoftim zyrtar për orarin e mbledhjes së kryesisë. Ajo që do të theksoja është se gjatë të reagimit të djeshëm të zotit Beko dhe kërkesës që ai ka bërë për mbledhjen e kryesisë, njëkohësisht edhe ka paralajmëruar që nëse kjo kryesi nuk do të thirret nga organet kompetente që janë sekretar përgjithshëm apo kryetari i partisë për mbledhjen e kryesisë, atëherë ai do të bëjë një mbledhje të firmave të antarëve të kryesisë për ta vetë mbledhur kryesinë, e cila do duhet të marrë vendimet për cilat diskutuan pak më herët, siç janë çfarë do të bëhet, çfarë do ndodhet me Partinë Demokratike, si do të zgjidhet kryetari i ri dhe të gjitha procedurat apo hallkat, të cilat për momentin ka shumë pikë pyetje dhe dilema për në Partinë Demokratike.